Çdo besimtar, çka do të fol, e ka një melaçe këtu që ja shkruan veprat e mira, kraj djathtë. Këtu kraj majt që ja shkruan veprat e këqija. Secili për juve, çka do që të folni, mas shpinës teme, ose unë mas shpinës tane, ta kanë me shkru. Edhe mos hara, mos meno që mund është me mik. Edhe me thonë, hajtë se s'mnjevë hoxha, ose se ka marrë dita kur kam me marrë vesh që ke folë mas shpinës, kam me më kallzu Allahu, që ato që e ka shkru Zoti, e kanë shkru me lachet, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, nuk flet as një fjalë, veç është një melaçe që shkruan. Andaj ruju çka po fol. A di që është ti duhesh me trajtu kur të folish për mua ose unë për ty. Po tham ti për mua se pa keq kuptim. Ti duhesh me më trajtu mua kur don me fol keq për mua. Kur don me fol diçka për mua, jo keq, diçka. Duhesh me më trajtu sikur unë jam çaty. Çka ta kesh marrë mendja, ai ishëm prek nëse ti fol në sytamen, ty ta marr mendja që ishëm prek. Atër mas falas, mas shpinës. Se ka marrë dita kur ki mu ballafaqu me mu.